Disi shpuna me ju, si me ju beqarët edhe gjysëm beqarët. Urdhra. Është më mirë të merrni informacione nga rubrika të tipit me seks për shembull. Atëherë vjen doktori i seksit. Mirë mbrëma. Dhe mirë se keni ardhur në emisionin timu. Ajo edhe uki. Po timu, i mora ato që të thash. Regu, vazhdojmë. Vini kalamajrit në gjumë e të bëjmë qik mua bet. I vutu, vazhdojmë. Tema për sot është ushqimet bio dhe ato Jo, mos qeshni ju se mirë është ushqesh mirë, po jo dhe aq mirë. Se di që ndodha po jo. Ti ushqesh mirë, po kemi krizë për vara. E, kemi krizë për vara. Edhe ne ju brezi sotëm jeni brezi që keni lindur të ngrënë. Kurse brezi ynë duron edhe 20 vjet demokraci si pa ngrën. Ja, shuja. Shuja me kujdes, me mend në kokë. U mo qke, urdhro. Alo, përshëndetje, doktor. Përshëndetje, mojbi. Kisha një pyetje. Hë? Çdo të thot bio? Urdhro? Bio, çdo të thot? Po. Ashti. Ushqime të bio, do me thënë bio, vjen nga latinishtja që do me thënë intoroserum, hormonalium, okularium. No. Ua, faleminderit shumë, doktor. Shëndet, mojbi. Shëndet paç. Më rrofsh, mojbi. Urdhro. Alo, doktor, si kalove? Mirë, faleminderit, ti si kalove? Alo, doktor, po të ndiqa pak me parafolcen edhe në fakt nuk arrita të marr vesh mirë deri në fund. Domethënë nuk e kuptova atë frazën. Domethënë çdo më thën bio. Shiko, unë të dëgjova, po ngela deri tek intorosumo. E intorosumo është intoroserumo. Intoroserumo okularium hormonalium. U po ta hashet ngopesha dërbart, po ik tashim mos më lodhë. Se më kujtohet në 1963-in, kur erdhi shoku Enver në Gjirokastër, një ulli ëngri, po ishte bio. Edhe e dini çfarë tha? Urdhro. Alo, doktor. Urdhro. Si ja kalove? Mirë, faleminderit. O, doktor, po kur ushqesh me listë tek dyqani i lagjes, a quhet bio? E, jo, ajo quhet borxh, mojbi, borxh. Po si ta laj unë këtë borxhin bio, doktor? Si ta lash? Po provoj njërë me i latë qenë, është di unë. Po që me gjeti. Më vje keq, moj bi, po shtë të thëmë unë. Nuk kam rrugë zgjidhje tjetër. Ore, shiko, nuk është e thënë do mos do shmërish të kesh para që të hashë mirë. Provoni nga njërë dhe qepën, se bën mirë për sitë. Provoni të hani gjëra të ndryshme. Edhe karrota gjithashtu është ushqimi mirë. Karrotën hajni se shumë e mirë. Në rregull? Ashtu. Urdhro. Alo, doktor, si ja kalove? Mirë, faleminderit ti. Se karrota edhe mund të hahet. Se ti për çaj përdor më çupon? Unë u aja plepujve, unë kam dy lepuj. O, aje plepujve, e po, mirë për. Shiko, kur është fjalla për karotë, lepuj bëhemi të tërëm. E, po, qëke, urdhro. Alo, doktor, mi mbrema. Të marrë nga lushnjo, jam një qupë. Që për e për të berti, mirë? Ka kam gjërë të zërën? E, a, shu... Ja, bëj qupë.
Jam e mendimi që bananën mos e transportojmë nga jashtë, pasi qeveria jone me në kryesali ju befsha Berisha. Na i ka dhënë dhe tokë dhe cilësin e djelit, a nuk është kjo bio? E, me këtë djelë që na ka dhënë kjo qeveri këtë 4 vjeçarë, kujdese mos të del banali asalator. Nesa jo bio është, ti shikoj e veta një, haje po të deshe, hajtë miru pafshim. Po të dale mo të bim qikë mua betë me njërës buqë, urdro! O, doktor! Urdro! Së bëllë, po mirë? Mirë, falem. Se të gjova këta halëgjin të, jo banane, jo karota, jo qepë. Po? Se së mbjellim barë këta, mo barë. E mo, uja djelë do, shtetin e kemi toni në gjepë, baba Selim, për zotë ti. Po shtu ati mo, të ham barë duati mo? Jo, mo, jo, tapi mo. Tapi mo? E mo, e. Ure të shunë, mo si ke këthier di goda tja mo? Jo, mo, jo. Ajde mo, ajde, doktor, ajde lartë. Ure, nga jeti se po më dukesh nga ndë mija? Unë? Nga Hollanda, mo, nga Hollanda, doktor. Nga Hollanda? E mo, e, pavajt nga kakavijet djastas. Ajde lartë, ajde. Baba Selim! Iko që shiko funde tuat, lutem shumë. Ajde, ajde, o doktor. Ete pësës, se atje ku së i shteti i këzon mileti. Ajde, ma, ajde, o doktor, ajde lartë, përzotin, më vdetë, baba Selim. Të marrësh vesh që shbi, o... Iko lipsu të tje, mure, ure, ure, këta, ure, që jam për këshëm këta brezi sotë, mure? Urdro. Alo. Urdro. O doktor, bim rëma. Rëma. Unë u shem bio dhe jam 65 vjeç. O ty të lumt. E. Kam ju të dalë. Sa vjeç e bo? 65 vjeç, ure. Allah. E, po t'jo këtu. Kam ju të dashur 22 vjeç, ure. Ta shti, qa mund të bëjmë që ta knaqa të re? Po shti bështi bëjnojnë gjiro. Ose i klos një ndoj loj me letra, se gjithë tjetër si bëndoto, jo! Po që ka shkallua 65 vjetë, të të kam të dashu 22. I kore këthe u shpjo, ore dhe pësëz. I ka se u mërzita tani. Natë në mirë dhe mi mbrëma në emisionin tjetër.